Teraz a ty zdi. A ty už privací. A tu? Pavlo, tu až privací. Jo, on je mi jedin, on nikam bol de frok džene ty. Hej, poprvé všichni, to má tam nějaký poznaj figur politiky, že tka škru na hra. Më kanë shkojt, më kanë shkojt me zema, po të shi. Qëli për qamë, la bu, këtë zhënë me kohë? Shkojnë me fake, më burë qamë. Ja me fake. Nuk shkojnë ta mamë, se ke posë dhe në intervisa që të shkojnë po, Shaqiri më ka bo oferte. Po, po, Iliri. Ma i miri. Iliri ka qenë... Po, pikon këtarve që të famshëm tjerë? Pikon këtarve tjerë, famshëm? Nojzin, stresin, në butrintin. Me kozokën, shakim me kozokën? Me kozokën, jam mytë me kozokën. Je prish? Jam prish. Pse? Jam do. Nuk e mora për burro. Mos e ke kollë ti Mercedesin, do të drejtë. Nuk e mora për burro ti ose. Ai mos e ke kollë ti Mercedesin. Ja kam kollë atë senin, ju se ti. Bravo. Hey. Hey. A tash këtë kozakun nuk e mora unë për burrë dhe i erdhi natë kozakut. Ka shumë ka marrë tash, o zot na harui, ka marrë silikon për gruvë, o me det hallit. Po, a? I shkreti, ro. E qka nëse Elena i të bënë ofertë tyje? Qka nëse Elena i të bënë ofertë tyje? Me më bënë mua komë ofertë taj, me lanë gru, nëj me fmi, me marrë mu prapë. Sa i në ka fiksim mua ditit. Po, e qka? A i fanë të jemi ka qenë? A i pranën ti? Vaj dhe kësha pranu me një 20.000 euro, po. Po vishë këzo ku kapore, se shikohet, edhe hajnë TikTok. Po, ka po lek në duket. Do t'mi amartë lek o zema. Po, ju në me lek i kini, si kini pare. Do t'mi amartë. Tu të na pare. Do t'mi amartë do pare, e, Sadri? Do t'mi arrujt do pare, Sadri. Lek, lek. Do t'me e call i e, Sadri. Na, nuk i rujna, po. A, vesh, t'i rujnë për në nuk i rujna. Do t'me arrujt, ty. Me arrujt kuptim dhjetë, e jenë kote. Bëzë shoqë, që ka më ndërë për të femra të reja pak që janë daldista? Pa shazë, të një dollë pak përra në dhejzit, është kej kabrialet për veshti, që ka bukështu. Dimit kabrialet, verës kabrialet, a gjithë... Nuk kena ftote, o zemë, kena furë me veti. A kini temperaturë gjitha? Kena furë me veti. Nuk nële furë, o zemë. Bëzë shoqë, di që mund mirot domë, ba. Nuk nële furë, o zemë, ku nële furë, që me po dhe shi, ik mosha, kur je 20 vjeq, je, kuke, po ti ishe i ri, drejten, a du më kishe marrë, që du më kishe bëmë për shemë? Po, për hajnë atë, vazh, për që du më zdejtë se me kryet tako, u krya, po e ti që pasan shansi e dhe ta e kana, a kine atet një me ju me rej dhondrin, ka Shqipria, po, me e gjurë dhondrin, për dhe këto porësit ka se që kanë rej, kanë rej, e përdo një me rej, kër e vite nuk se të ma kanë ikë bë, sa shtu atë jetër? Po ti përsi rafë me nëjë gjatë jetër? No, s'ki shanë me t'kam një rafë. Hej, a pranëni me bo një kongë vëllëse? Ha. Një kongë bosh? Po, bosh. Bo, mërë përsi e... E kërëm, hajde. Po, mërë e bojme. A ti në diqka... Mi ka zhu shikusve që basa shosh dhe vëllëse me bo, kështu me kësy. Po, po, u një këshu dance, e zema. Se unë kongë popullore nuk eshtë, unë jam ke këto, jam ke rrim tjetër, unë jam ke refera. Hajde, s'kjena për Altinit.